Gazetarët dalin kundër nenit 13 të projektit që përfshihet në paketën e reformës në drejtësi. Ata i kërkojnë kuvendit të mos votojë këtë nismë ligjore. Ky nen ka shkaktuar një shqetësim të madh dhe ka vënë alarm medias shqiptare për një censur të rë që po kërkon të vendoset me ligj nga kuvendi i Shqipërisë, thuhet në deklaratën e shoqatës së gazetarëve. Si pas të njeni, gjdo loj influence e papërstatshme është truar në bipurën në prokurorëve të postachem apo aktivitetin e tyre në bëqështje konkrete për autoriteteve publike, medjeve apo gjdo mënyre apo personit tjetër, që ndikon mbi pavarësinë e prokurorëve gjatë ushtrimit të detyrave të tyre, ndalohet dhe dënohet me ligj. Në bazë të kësaj nisme ligjore parashikohet që kjo vepër penale të dënohet deri në 3 vite burg. E thënë ndryshe, do të ndalohet me ligj punë investigative apo kritikat e gazetarëve ndaj veprimtarisë së punës së prokurorëve të SPK. Shoqatat e gazetarëve konsiderojnë këtë projekt jo si pjesë e një reforme që synon të luftojë krimin dhe korrupsionin, por si një nenë të jashtëzakonshëm që kërkon të mbyllë gojën mediasë lirë, të instalojë një gjendje censurë në vend edhe të vendoset në bikë kushtetutën që garanton lirit të plotë të fjales në Shqipëri. Për gazetarës shqiptarë, kjo në është një akt selektiv, pasi përve për në penale të presionit apo shantajit, kodi penal përcakton të gjitha raset në bastë të të cileve gjithë individ ka të drejt të pa këdo për shqirë edhe gazetarët, shprejtë shokjata e gazetarëve. Për këtë në ka reaguar në mbrëmje edhe kreu i opozitës Lurizim Basha. Basha shkrua në Facebook se Rama ka parashikuar qëlim për gazetarët që mbajnë qëndrimet të papërshtatshme. Nuk ka dyshim se Edirama Rama pas djallëzisë në nenin 13 ligjit për aktivitetin e prokurorisë në luftën kundër korrupsionit, që hap derën e një censure të pa precedent, duke parashikuar dënimin e gazetarëve. Direkt me dorën e thia apo të ndonjë gjafe, Edirama ka parashikuar që linë për ndonjë gazetarë që bën shkrim ose mbanë qëndrim të paprështatëshëm shkruan basha.